Të përqafuar duke pirë verë, moderatorja Xhemi Shehu si rallëherë publikon foto romantike me bashkëshortin e saj. Moderatorja Xhemi Shehu është tepër e rezervuar kur bëhet fjala për jetën e saj private. Ajo pëlqen t'i ndajë gjërat e bukura në Instagram, por jo kur është fjala për bashkëshortin. Visin bashkëshortin e saj kemi njohur vetëm nga fotot e paparacëve, por Xhemi ka vendosur të bëjë publike një copës nga disa momente romantike me të, edhe pse me kursim të madh. Ata janë duke pirë verë në shoqërinë e njëri tjetrit dhe dikush u ka bërë një foto me shpinë teksa po bënin selfie. Foton me shpinë ndau në rrjetet sociale kurse selfin do ta mbaj për vete, ashtu si të gjitha fotot e tjera me visin.